Jam këtu tek sheshi betejës djeshme, te kantieri i Lalit dhe Salilarit. Ky është kantieri, shikoni pak. Ky kantieri këtu, sipas provave filmike që do japim tani, është i paligjshëm. Është në kundërshtim plot, jo thjesht me ligjin, po është ndërtim pa leje. Është kantier pa leje, që është bërë nga Lali dhe Salilari. Ju e dini shumë mirë çfarë i bëjnë. Pleshve dhe plagave të Shqipërisë vijnë nga fshati për çetur 1 kg domate, apo ca lakra apo ca sallat. Vjen gjithë policia bashkiake, ja rrëmbejnë, ja bëjnë, e mendon si bëjnë tjerëve që po vejnë plagat e dhoma gjumit dhe vinë arrestojnë për ndërtim paligjshëm. Shikoni pak të këtu. Ky quhet kantier. Jemi kastir pra, ke unaza, apo jo? Ku bë dje për lesha. Ky është e fusha e betejës dje. Që për plas policia dhunoi, goditi, arrestoi. Ku banorët sipas ligjit kishin drejt kundër një ndërtimi pa leje. Do t'ju vërtetoj. Tani do t'ju vërtetoj që ky është ndërtim pa leje. Kushti që një ndërtim të jetë pa leje, ose më saktë një kantier të jetë me leje, është një tabel treguese që thot datën e kantierit, tapjes e datën e mbylljes, afatin pra. Thot leje që ka marrë në bashki për ndërtimin e kantierit. Ka përcaktimet me data, me vendimet e emrit kompanisë, të shumës dhe gjithë shka e tjetër. Tani unë do bëj një rreth këtu. Do ju tregoj që këtu mungon një tabelë e tillë. Do ta ndjekim gjithë rrethin, do na duroni sa të bëjmë gjithë rrotullimin, se kjo është prova ligjore që ky është një kantier i paligjshëm, sepse mungon tabela. Tabela që e bën të ligjshëm. Ky është kantieri i Lalit dhe Salilarit. Këta plerat që i tregojnë njerëzve ligjshmërinë, këta që shkelin ligjin ja. Ndërtim pa leje. Me ndërtim pa leje, Salilari, Pronari, si e Gai, si Adia Semra, Surratin, a duhet futet burg, apo jo? Siç futet gjithë populli shqiptar për sa tjeglla. Prit një sekond. Se më lëvizi kamera. Pra jam këtu, vazhdoj. Që do të thot me fjalë tjera, ai futet në burg, siç është futur ai burri shkret, se kishte vënë tjeglla ke shtëpia, i erdhi gruaja në burg me 2 kalamajt dhe i vdiqin kalamajt rrugës në aksident, e mbani mend apo jo? Për sa tjeglla që kishte vënë në shtëpi. Kurse këtu kantieri, siç e shikoni, ja ku jam, mungon tabela. Ajo tabel pra, që konsiderohet tabela, që është i ligjshëm. Unë jam duke bërë rrethin 360 gradë, apo jo? Pra këtu ku jam unë, te kantieri i Salilarit, te Kastirit, e zona e përleshjeve të përditshme, të banorëve që mbrojnë pronën e tyre përballë bandave të pushtetit, këtu përleshën dje në një kantier që nuk është kantier, po është një ndërtim pa leje, sepse mungon tabela dhe s'ka as leje bashkia që duhet ta kishte vënë ke tabela, dhe çdo objekt, çdo kantier që bëhet në Shqipëri, në Tiranë, kudo tjetër, që nuk ka atë që quhet tabelën treguese, lejen, konsiderohet ndërtim pa leje. Dhe futet në burg i zoti punës. Në këtë rast duhet të fut Salilari. Dhe çdo punonjës shteti bashkisë, këtë rast Lali, për bashkëpunimin në këtë paligjshmëri të ndërtim pa leje. Ja pra, e bën 360 gradë. Pa të tabeli u mrapa meje. Nuk ka tabel. Këtu kemi të bëjmë me një kantier të paligjshëm, një ndërtim pa leje, që s'ka asnjë datë, asnjë ngritje, asnjë leje për kantier. Se ka kushte specifike kantieri, duhet leje mjedisi, duhet shumë dhëna. Shikoni ku jam. Hyrje dalje thot kantier. Ta lexojmë këtu. Shikoni pak. Hyrje dalje kantier. Ku ka kantier këtu më? Ky s'është kantier, ky është ndërtim pa leje. Që të jetë me leje duhet kishte tabelën pra. Tabelën e datës, e numrit, e zonës, gjitha të dhënat përkatëse. Lejen mjedisore, çdo të dhënë. Ja pra, që dje kanë masakruar banorët e Astirit, kot policia, për të mbrojtur një ndërtim pa leje, që i akuzojnë ata për ndërtim pa leje. Pra, ky është momenti për të kuptuar që këtu sapo konstatuam një vepër penale të ndërtimit pa leje të një kantieri pa leje nga Lali dhe Salilari. Ku Salilari duhet futej në burg sot, apo jo? Duhet futej në burg për ndërtim pa leje, siç marrin populli shqiptar dhe fusin në burg për sa tjeglla. Unë sot kam netur 3 orë me përfaqësuesit e protestave të popullit të Unazës Re. Kemi bërë një diskutim gjërë gjatë
për të gjithë procedurat që duhet liqen ligjërisht, por vetëm i kusht, një ditë sikur ndaloj protesta, kauza humbet. Kjo protest duhet të fuqizohet dhe të vazhdoj për ditë, si e vetmja rrugë që të ndiqen edhe procedurat ligjore. Mos dëgjoni ata që u thonë që do shkonin në gjykatën e Strasbourgut se janë pralla, i nxjerrin këta, e keni parasysh kush i nxjerr, për shmangu përgjegjësinë. Sepse sot kemi bërë një analizë juridike shumë të mirë se si duhet të angazhohet opozita ligjërisht me projekt ligj në parlament, 2 copë, për shpronësimet dhe për legalizimet, për të njëjtën, me të njëjtën procedurë të përshpejtuar siç u bë për projekt ligjin e teatrit, po ashtu se si opozita duhet shkojnë në gjykatë administrative për procedurat e projektit dhe tenderit, të çojnë kallëzim penal për shpërdorim detyre dhe për korrupsion aktiv dhe pasiv. Të gjithë zyrtarët e shtetit që kanë bërë tendera pa marrë projekti, pa u përcaktuar termat e rrezë, pa pas studim fizibiliteti. Po ashtu duhet përcaktohet po nga opozita me mbështetjen e avokatit popullit që ka për detyrë të mbledhë gjithë dokumentat ligjor, sepse ai mbledh se ja një ligj këtë drejt, se si të gjitha procedurat e kryer deri tani janë të palishme dhe mos harroni deri tani nga studimi i gjithë dokumentacionit rezulton që çdo punonjës i shtetit, po çdo punonjës i shtetit që është përfshirë tek unaza e re, është në kushtet e shpërdorimit të rëndë të detyrës, dhunimit banesës së raste, rrëmbimeve të palishme, shkatërrim prone, kanosje, në kundërshtim plot me ligjin. Pasi, deri tani, nuk ka asnjë të drejtë, as i punonjës publik, të vijë astiri, pa përfunduar 2-3 muaj procedura ligjore, të vlerësimit çdo objekti, të njoftimit të pronarit, apo të personit që pret këtë vlerësim të objektit që t'japi kundërshtimet e tija, pas të shkojë komisioni i vlerësimit, të shkojë ke ministria, nga ministria dhe kryeministria, ka 100 procedura. Ligji i ka përcaktuar si tilla. Ndërkohë të gjitha veprimet e ardhshme dalin të gjitha të palishme. Dhe unë këtu sot jam për t'ju treguar ndërtimin pa leje të Salillarit dhe të Lalit që kanë bërë ke astiri që quhet kantier pa tabeleje, pa leje midisore, pa leje ndërtimi, pa leje bashkie. Ku sot duhet vinte policia bashkiake dhe ta pezullonte. Dhe ta fusë në burg Salillarin. Siç futin burg, kaq fukaret të Shqipërisë, se rregulluan tjeglla dhe u vdiqën fëmijët rrugëve në aksidente për të shkuar përpara babit që kishte marrë mallin kavaj. Kujtoni. Natën e mirë dhe shifemi nesër.